Ju nga tjeta ngë sa doshtën. E mërë mis, anë e mund ka e ne kastele, njës për du mu kallzua. Që të farë, si për e mbledhni, që të farë magnetafona, që që po e thënë, ka mos, nuk i di ku i keni gjetë me lofet e mia. A i keni nxonë për radie, a dikush ka përdorua dhe mek, e po du më thonë, ose kom fol ato sene mustakil për demek për më i rujt ju në për kaseta e në për çka po di u ka po e merrni, mos po mashtro kush po sha migjën. Që tash po bë migja mustakil për ju një, edhe tanaj se cili e keni në sëbe, në odën, në kua, kamas. Po du më thonë që kjo ajo e tamonja pasha migjën, e ninin migjën edhe pasha migjën, që po thënë tanë situacijat ndryshme. Dikush për më Zafarkov, demek, nëse diko për Zafarkovi, veç po du më thonë që kjo ai koloqi që po ja po migja hazër. Hajde ju nga tjeta e ngëhemi nimi. E pasha migjën tash du më bu llaf për pak si ta gastabaterat tënë që pëlqojnë vatonin e përshkojnë për kashot bukës me punu për jashna. Mëre miq, puna ju s'di qka o. Ju do nëm po boni burrat mirë vesh do dika po livritni pasha miq. Mani miq mos harroni se duhet më kthy herë do kur do të shpia. Do që po fitojnë mirë, po vinë pasha miqin po i qelin do kafe këtu, kafiqa, kafe, sa do edhe hatele po qelin bajagi, e mirë po s'po rrinë vetë aty me punu me mëre miq, po ata dhe më kulturë të përjashnit në Evropë që kanë marrë, ata duhet më nejnë ata hotele me punue. Jo me leun aty dhe me këqiftin tem plakun me kulturë të këtuit e qëfar kulture ka mu ju mundi me dit. Po du me thonë, na qitni në për pazitat keqe, a qka po e thuen? Jo që të qitni hotelin, rrini punënin të, bënu kamënjera, bënu shefa e krejt. Se më bu me lonë qiftin tem aty, hore shka bëhet. Kamarier. Mos bërtit bre pe qo kamarierin pe gjumi. O, më falni, nuk e dita, ma jepni listën e gjellërve, ju lutem. O, nuk bo bre, e ka marrë kuvarica në shpi po puno me honoral. Po e keni listën tjetër? E kem. Po më jepni pra atë tjetrën. Nuk bo, jo. Si ore nuk bën, pse nuk bën? A di pse? Për shkak të kursimit të letrës. Në shpinë të asaj të parës e kem shkruar dytën. Po mirë bre mi gjok, mirë, a keni specialitetet deti? Po mëri kem çmimet e detit. Mos u tallni ju lutem, a keni peshk? S'kem. Gjyveç? Ja. Paprikash si i thoni mish me patate? S'ka, ja, ja. Po musaka keni? Oh, s'ka bre, ja. Po mirë, a keni ndonjë gjë në atë kuzhinë tuaj apo jo? E kem valloj shparetin elektrik. Po ju po tallin me mua si duket, eh? Jo ty ben po tallna. Djalo. Hë? Apo do peshk? Nga doli tash peshku? Pak me parë thatë se nuk keni. Tash ka. Po si ka, nga doli tani? E po është një mysafir ka e kthej porcinë e vetë e heti. Si ju vjet turp kështu? Këti i thoni hoteli kategorisë A? Shifeni këtë çarçaf këtu. A thua dikush para me e ka derdhur supën në tavolinë, po? Jo, ty be ne ka derdh kur supën, po me ne te po pshurr një fëmijë. Po si si ju vjen turp kështu? Po si ore në tavolinë të bëj atë punë? Jo, jo, jo. Ty be jo, me nërtesë pshurr në stol të më falsh, po atje nalt në sëb, e qatë çarshaf sëbët kreveti e kem pru këtu për me hungër të buk. Ma thirrni shefin e sallës, ju lutem. Nuk bën. Pse ore nuk bën? E të shka, nuk o aty. Ka shkuën që të farë aksionin që të kojshi me hungër drek. Turp, hoteli kategorisë A. Ma thirrni ju lutem drejtorin. Cilin bedo, Tahirin a Jahirin? Dy drejtor? Nuk keni kurgja në hotel, s'ka asnjeri e ju dy drejtor? Që duhen dy drejtor? Qysh më s'ka në duhen? Tahiri më nënshkru, Jahiri më knuen. Bele valla nuk o met me dalë kërku. Po dal një ditë nga kafeuna me pi një kafe, kur qe njoni të ma nxiti për qafe, tybe u tuta mos po më rrxo, ja, po ma nal frymën, kadal jaran, kadal ja bona, çka o kadal më tha, he, qe 100 vjet s'kom pa, unë që, përse mungji si me turr et parasiti pije, et parasiti mish t'pjekun, një farë mishi të mirë, he, bismillah, thash me veti, një sherr i madh do më dal, kështu e, So, për më mëqua kur mësit nuk e ha se e kum bo me tybe, i thash u shkurt. Leja bo çfarë mësit nije. Edhe me shku e me lut kon me ta marr naj kon në punë tybe nuk shkoj. Haje ti e mos ja nxi vetin në fyt, u më tha i far dashamiri. Pa qe besa gjithë kit muhabet pa një bisht masti nuk e bo, i thash. Tybe boll mirë pe di, u më tha ai. Ani kallxom ma shpejt e mos ma nxen në fyt këtë farë he. He. Atje në katun tënd e ki një kushëri në shytyre më demek ja nisi ai si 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 më sherr. Ani çka ne poça? Qysh ani çka? Po i kom pesë hektar tokë. Shyqyr, mirë me pas tokë i thash u. Mirë jo bash mirë u më tha ai. Pse me? Se plespozinët e ti më shkue te kushërini yt e me mi doja 3000 kila pleh artificial. Kamelier! Piskota u. Hollku mi ngulën sytë, m'erdh more se thash mos po kujto kush jom pi e jom bo def. Paguaj këtë këtë masrofe! I thash. Se ai far dashamiri et mi kopi duart si me dona. U e dita çka hoqa me ja hek. Përse ma shumë pota qef mu i pagu ato masrofe se me shku e me e lut diko për pleh dikujna qi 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 s'pe e gjun me sitnorat veta. Qeshtu. Më gjasohet ju qeros dikush ma s'parit vetën për çka e ka. Hajde nga tjeta, u i sherri pasha miqën katër antë.